Unë telefonoj nga Lezhë, dhe unë jam, Për po, shëndetje Lezha. kisha i tishka. Pa tjetër. Tu flasin njerëzit që nuk kanë asë prekupim për këtë punë, flasin gjatë dhe i lejon atë sigur, sidomos ai pari, sigur paguhet nga dikush me fol, njëjtë atë fjalë si ditë për ditë. Kështu që flasin për një rrugë, për një hall të vetin atë komunitetit. Po këtu flasin vetëm për me ngju prava. Na unë rrallë flasë faktikisht me u marë, vetëm mund ju një për ditë, po kështu sashtë drejt me në flasë i 5 minutë, 6 minutë, atë njëjtë të cjole, nga para e funi. Ka që isha. Mirë, Falinderit. po kjo demokraci është. Ne do ta Po lëmë demokraci të se cili mund të thotë flasë çfarë të qaj? dojë. Po jo i zëtë herë. Mirë. Njëjtë të cjole, si ditë për ditë, regjistrojë ti nga dita parë, dhe një dita funit, në që se ka tjetër muhabet, këtë drejtë. Jo, dakord jam me ju, po nuk i themi do të mos ta thotë, çdo njeri ka mendimin e Jo, tij. të asoj e mërë, më nuk më vjen kështë se fletë për Edi Ramën ose për Sali Berishën, por pak të flasi për halët e lagjët zvetë ku jetë Mirë, tonë. Falinderit. regull, besoj nga ka dëgjuar. Se lesh për lesh, besoj edhe ka dëgjuar, kemi kohë për shkuar në telefonatën e